Përshëndetje dashur miq, jemi së bashku live me Pajgjum këtu në Report TV, ku këto pas dite do të sillim këndin e pasaportave. Mi kemi përgatitur disa histori njerëzore, persona të cilët kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre. Do të flasim edhe për një të ri nga Tep Elena, i cili dhe ai ka shkëputur çdo lloj kontakti me familjen përpara një viti nga Greqia. Do të lidhemi live dhe me Austrin, një histori që do të rrëfehet për herë të parë në studion e emisionit Pajgjum. Por tani me këndin e pasaportave dhe këtë pas dite do të flasim për 43 vjeçarin Alban Arifi nga Koça, dashur miq. 47 vjeçarin Medi Shehu nga Kuksi, 38 vjeçari Gjergji Shupani nga Durrësi dhe për 31 vjeçarin Maradona Ibrahimi nga Gjirokastra. Do ta nis me Alban Arifin, si ka humbur kontaktet Alban Arifi, ky 43 vjeçar nga Korça, i cili rezulton i humbur për familjarët që në shtator të vitit 1996. Jeni duke parë në këtë moment e fotot e 4 pasaportave që do trajtojmë pas pak në studion e emisionit Pajgjurm, konkretisht 43 vjeçari Alban Arifi nga Korça, 47 vjeçari Medi Shehu nga Kuksi, 38 vjeçari Gjergji Shupani nga Durrësi dhe 31 vjeçari Maradona Ibrahimi nga Gjirokastra. Të katërta persona kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre. Dhe nis me Alban Arifin, dashumish, si ka humbur kontaktet Alban Arifi me familjarët e tij. Regjia ndërkohë të më ndihmoi me pasaportën televizive të Alban Arifit. Alban Arifi, dashumish, është nga Poja i Korçës dhe ka emigruar drejt Greqisë për herë të parë në vitin 1994 dhe u vendos fillimisht në qytetin e Selanikut. Pasi u kap nga policia, i riu nga Korça kthehet sërish në vendlindjen e tij dhe emigron për herë të dytë në gusht të vitit 1996, duke kaluar malet me këmbë dhe mbërrin shëndosh e mirë këtë herë në kryeqytet në Athinë. Albani emigroi me dy kushërinë e tij për herë të fundit, me Jovan dhe Eligert Stratin. Kanë fjetur një natë jashtë në Athinë dhe të nesërmen Jovani ka shkuar në Korinthi, ndërsa Albani me Eligertin kanë qëndruar në Pire dhe kanë dashur të marrin tragetin e linjës Athin-Kret. Për mungesë të dokumentacionit, Albani nuk ka mundur dot të hyjë në traget, ndërsa Eligerti ka vazhduar udhëtimin e tij. Albani pas kësaj ka kontaktuar me Jovanin, me mikun tjetër, duke lënë sërish të riprovonin bashk pas një muaji që të largoheshin nga Athina drejt Kretës këtij ishulli. Se çfarë ka ndodhur me Albani gjatë kësaj periudhe, gjatë këtij muaji, nuk dihet asgjë, pasi dhe dy miqtë e tij janë shprehur për familjarët se i humbri ishte njohur me një person me emrin Ismail Hoxha, i cili ishte shqiptar nga Maqedonia e Veriut dhe kanë pasur kontakte me të. Dhe telefonata e fundi që ai ka realizuar me familjen ka qenë pikërisht data 25 shtator e vitit 1996 dhe nuk dihet më pas se çfarë ka ndodhur me fatin e Alban Arifit. Ndërkohë jeni duke parë pasaportën që ne kemi përgatitur. Ky është Alban Arifi, të dashur miq, aktualisht është 43 vjeç, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 25 shtator të vitit 1996 nga Athina. Dyshohet se jeton në Londër, në Angli, pasi një informacion që kam pritur në studion e emisionit Pajgjurm na çon pikërisht në këtë shtet, ku disa shqiptarë që jetojnë prej vitesh në Londër tregojnë se Alban Arifin e kanë takuar pikërisht në Londër. Ne do ndjekim në këtë moment një video që na dërgon prindrit e të humbrit dhe rikthehemi sërish në studio. Unë jam babai i Alban Arifit. Djalin e ka humbur në shtator të vitit 1996, 25 shtator. Ka ikur në 2 gusht dhe deri në 25 shtator ka punuar në Verje, pastaj hiku në Selanë në Athinë, Pire. Edhe përfundoi në Pire. Aty në Pire zuri punë për një 15 ditë në një hotel. Rastësisht takovi një kushërinë e tij pronari, që e mori Albanin për punë, ishte pronari Mehmet Rustemit. Po ai e ka ndryshuar emrin edhe ka dhënë emrin Mial. Dhe u lidhëm me telefon me Mialin neve, edhe tha Albani është këtu, tha. Punovi 15 ditë, pas 15 ditëve djali kishte në atij që unë do të ikë për në Kretë. Doli në mëngjes nga shtëpia, dhe u nisë për në Kretë, se kishte lënë një bashkë takim me një shokun e vetë, me Jovan Stratin, mirë po atë nuk e takovi. Ky ishte kontakti i fundit edhe me Mehmetin, edhe me Ismail Hoxhën. Ka qenë edhe Ismail Hoxha, ka qenë pote Mehmeti Rini, në shpinë e Mehmetit. Tash ne dyshojmë për djalin, si ka mundësi që ky të humbë pa një gjurmë. Mbas një jave kishte marrë në telefon Mehmetin këtë Mihalin. E kishte vetëm ti më di mua ku jam.
Mirë po këy ne kemi kontaktuar se kemi kushëri, e në ka thëmë, po ku e di unë se ku ka vajtur a ju? Mesajit im dhe të temi në për 24 vitë që ka umbër Albani, të gjithë që e njojnë e kanë parë, mundet e në japë një sjarit një, për mirë ose për keqë, vetëm që ta tim, se ne si prindë, kjarë gjithë ditë, lutëm i Zotit, ka që edhe Albani në gjithë se në ashejnë si prindë, të beti gjallë vetëm për neve se mosha ka lopë, edhe nuk durojnë dhëtë, po e prezim qdo ditë të natë për të zonë. Është video që na dërgon pikërisht babai dhe nëna e të humbrit Alban Arifi dashumiq, i cili ka qenë vetëm 19 vjeç kur humbi çdo kontakti me familjen dhe sot i bie të jetë plot 43 vjeç. Këto janë fotot e Alban Arifi dashumiq, këto foto që disponojnë dhe familjarët, foto të realizuara përpara sa i të humbiste dhe ka qenë vetëm 19 vjeç në këto foto, foto të realizuara në Greqi që u ka dërguar prindërve pikërisht në vitin 1996, vitin në të cilën ai humbi më pas kontakt me familjen. Ka kaluar plot 24 vite dhe nuk dihet asgjë për Alban Arifin. Edhe pse dyshohet se ky i ri nga Korça mund të ketë emigruar nga Greqia drejt Anglisë, ne ju bëjmë thirrje gjithë emigrantëve tan që jetojnë në këtë shtet nëse e njohin Alban Arifin, e dinë historinë e tij, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular, por ju mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Dhe në këtë moment do të kaloj tek pasaporta e dytë televizive dhe kam fjalën për Gjergji Zhupani, dashumiq, një 38 vjeçar nga Durrësi, i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në 25 mars të vitit 2000 nga Larisa e Greqisë. Kanë kaluar plot 20 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e Gjergji Zhupanit. Përpara se të humbiste, Gjergji Zhupani kishte shfaqur shqetësimet e familjarët e tij, pasi ishte në konflikt me dy persona nga Korça, të cilët e kishin kërcënuar të riun në vitin 2000 pikërisht në Larisa ku ai jetonte. 25 mars i ka qenë dita ku ai telefonoi për të fundit në familjen e tij në Durrës dhe më pas dihet asgjë për fatin e Gjergji Zhupani, që sot i bie të jetë plot 38 vjeç. Familjarët kanë emigruar në Greqi, në Larisa, kanë bërë verifikime, kanë mundur do të gjejnë edhe pronarin e fundit të Gjergji Zhupanit, ku ky fundit është shprehur për familjarët se Gjergji kishte punuar dhe më pas ishte larguar, kishte shprehur dëshirën se do largohesh nga Larisa për një qytet tjetër. Familjarët kanë shumë dyshime, por ne do ndjekim fillimisht një material që kemi përgatitur enkas për Gjergji Zhupanin dhe rikthehemi në studio pasi dhe vet prindrit na kanë sjellë një video tjetër. I Gjergji Zhupani u largua drejt Greqisë në vitin 2000, po në këtë vit ai punoi rreth 7 muaj në një zonë të Larisës. Po në këtë vit, në komunikimet e vazhdueshme që kishte me familjarët, ata të fundit pohojnë se Gjergji u kishte thënë se kishte marrë disa kërcënime nga dy shtetas shqiptar atje, të cilët ishin me origjinë nga Korça. Pas kësaj telefonate dyshuese, arsyen e kërcënimeve për të cilat nuk morën vesh kur, Gjergji vijonte të merrte rregullisht familjen përgjatë një muaji nga ky episod. Fundi i marsit të vitit 2000 ishte e fundit, data 25, kur familjarët humbën çdo kontakt të mundshëm me 37 vjeçarin nga Gramshi. Familja e tij, që sot jeton në qytetin e Durrësit prej vitesh, është ende në pritje të një të vërtetë mbi fatin e Gjergjit. Familja beson ende edhe sot se Panajot Bogdanos, pronari tek i cili pati punuar i riu 37 vjeçar, din të vërtetën, pasi me të ai punonte dhe jetonte, ndërsa merrej me punët me blegtori. Në komunikimin e fundit që ka patur, vëllai, paratë që Gjergji fitoi tek pronari grek, ky i fundit ja ka dorëzuar Verionit. Ndër të tjera, shtetasi grek i ka pohuar vëllait të Gjergjit se ky i fundit ishte pa letra, ndaj kjo punë zgjati tek ai shumë pak, edhe Gjergji u largua. Dyshimi i familjarëve mbetet ende, se Gjergji mund të ketë lëvizur drejt një tjetër destinacioni. Kjo është historia e Gjergji Zhupani, dashumish, ky 38 vjeçar i cili ka humbur çdo kontakti me familjen në 25 mars të vitit 2000 e theksoi nga Larisa e Greqisë. Ne në këtë moment do ndjekim një video që kanë dërguar prindrit e tij, zoti Izet dhe Bastire Zhupani, një video të cilët do na tregojnë dhe dyshimet që kanë për djalin e tyre të humbur dhe padyshim kanë një apel dhe një mesazh për gjithë ju që ndiqni emisionin Pa Gjurmë. Nëse e njihni Gjergji Zhupani, jeni të lutur të lidheni me emisionin për të dhënë informacione, pasi këta familjar kanë plot 20 vite që nuk kanë asnjë lajm për
djalin e tyre, Gjergji Zhupani. Dhe pse familjarët dyshohet, mendojnë të paktën se ai dyshohet se ndodhet në një manastir në Greqi, por ende nuk dihet e vërteta. Janë bërë shumë verifikime edhe nga vetë familjarët, por nuk është arritur në gjurmët e Gjergji Zhupani, 38 vjeçari nga Durrës. Ndjekim videon e prindërve dhe rikthehemi në studio. Përshëndetje, Odeta, jam Izet Zhupani. Djali im ka shkuar në korrik të vitit 2000. Rrugën që e beri nuk pati asnjë kontakt, as me polici, as me gjë. Vajti u vendos në punë. Aty punoj rreth 7 muaj. Flisim me telefon, kur ja jepte ai pronari telefonin. Edhe flisim me ta, nuk pati asnjë ankesë, nuk na tregojnë në fund se si iku, se ku vajtin, ne nuk dim gjë. Çdo gjë është enigmë për neve. Jemi gjithmonë në pritje, nuk dim se është dajmi, i thonë 20 vjetë, nuk i thonë një vit e dy. Kemi shpresë nga ju. Ju lutemi shumë, kush mundet të di diçka për ne, do jetë një gjë e lumtur që sa të jemi gjatë. Ne nuk e dimë, a ka ikun për shtetet tjera, a në Greqi mbeti, a se ku është? Greku, thot, nuk kam faj, nuk ka shumë, po unë drejt për drejt, unë atje e qaj. Edhe mundet këti, kur po ere para ti, sa e e mbante me pak bakti të vogla, i kishte afër shpis, edhe djali flinte brenda në shpit atia. Edhe deri tani, ne s'kemi marras një të vërtet. U faleminderit juve që keni hapur adretare për ne që e kemi të hyzin të juve që të nëndimoni dhe për nëndimoni. Ishe dha na jepni një fjallë që të heqim dhe në shpresat se jemi në morsh të madhe, të smurë. Të dhim dhe në për ta qa po bërë, të qa është bërë. Edhe unë i bashkojmë këti mesajit të dy prindërve të Gjergji Zhupani, dashumish nëse e njini Gjergji Zhupanin. Dini të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e ti, jeni të lutur, të lideni me emisionin Pa Gjurmë, poshtë ekranit tuaj ndodhen dy numra, një numër celular dhe një numër fiks, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Kjo është fotoja e Gjergji Zhupani, dashumish një foto e realizuar për para 20 vitesh, ku ai ka qenë vetëm 18 vjeç, sot i bie jetë plot 38 vjeç, vendlindja Durrës, humbi çdo kontakti me familjen në 25 mars të vitit 2000 nga Larisa e Greqisë. Ka kaluar plot 20 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e Gjergji Zhupanit, edhe pse dyshohet se mund të ndodhet në një manastir në Greqi, por nuk dihet ende kjo e vërtet, edhe pse përpara se të humbiste ai ka pasur konflikte me dy të rinj nga Korça, po në Larisa ku ka shprehur shqetësime tek familjarët, por vllai i të humbrit dyshon që ai konflikt u mbyll dhe nuk kanë dyshime të rinjt nga Korça pasi janë takuar edhe pas humbjes të Gjergji Zhupanit. Dhe ata e kanë ndihmuar dhe me informacione për ta gjetur këtë të fundit. Ndërkohë do të kaloj në një tjetër pasaportë dashumish dhe do të flas pikërisht për Medi Shehun, një 48 vjeçar nga Kuksi dhe i cili dha i ka humbur çdo kontakti me familje në vitin 2001 nga Kosova, por fillimisht njihuni me materialin që ne kemi përgatitur për Medi Shehun dhe rikthehemi në studio. U largua nga shtëpia më 1 shtator të vitit 2001 nga fshati Nangi Kuksit. 45 vjeçari Medi Shehu tha familjarëve se do të largohej në drejtim të Prizrenit me qëllim për të rregulluar makinën. Në dijenin e familjes ai ka qenë në shoqërinë e një shtetasi kosovar me emrin Argjend Berisha, i larguar bashkë me Argjendin me të cilin kishin një miqësi që prej kohës së luftës. Miqësia e tyre prej një viti kishte lindur që kur ndodhi eksodi kosovarëve. Pasditën vonë të 1 shtatorit u tha familjarëve se nuk do të vinte atnat. Të nesërmen, Mediu nuk u kthye në banesë. Nuk arriti të komunikonte që nga ajo ditë me familjarët, pasi këta të fundit, as Mediu nuk ishte një telefon aso kohe. Pas afro 4 ditë nga largimi i Mediut, vëllai kujdesi Shehu u nis drejt Prizrenit
tek vendi ku mendohej se kishte shkuar me diu, në tregun e makinave, pasi vet miku i 45 vjeçarit, Argjendi, merrej me shitblerje makinash. Ky i fundit i pohon se kishte përcjell deri në doganë dhe me diu ishte nisur për Tiranë, rreth orës 11:30 të natës e gjoja, i kishte dhënë euro falso për t'i këmbyer në Tiranë. Atë ditë ndodhi një fatkeqësi në familje. Vdiqë babai dhe familjarët nuk ju futën më kërkimeve për Mehdiun, ndërsa vetëm pas disa muajsh mundën të bënin një denoncim në policinë e Kuksit. Dyshimet e familjarëve mbeten tek miku i tij, Argjendi nga Kosova, pasi sipas tyre, vetëm ai din të vërtetën rreth fatit të 45 vjeçarit. Mehdiu ka vite që lënë ankth zemrat e familjarëve të tij, bashkëshortes dhe katër fëmijëve. Kjo është historia e Mehdi Sheu, të dashur miq, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen në 2 shtator të vitit 2001 nga Kosova dhe aktualisht Mehdi Sheu i bie të jetë plot 47 vjeç. Ka kaluar 19 vite dhe nuk dihet asgjë për fatin e Mehdi Sheut nga Kuksi, dhe pse familjarët dyshojnë pikërisht te shqiptari nga Kosova Argjend Berisha se ndoshta ky mund të fshehet të vërtetën e Mehdi Sheut. Emisioni Pa Gjurmë ka bërë të pamundrën që të lidhet pikërisht me këtë zotrim, me Argjend Berishën, i cili shprehur se atë ditë Mehdi Sheu e ka përcjell për në Tiranë dhe nuk ka asnjë informacion. Është bërë denoncimi edhe në polici, janë bërë shumë verifikime, por ende familjarët nuk kanë arritur në gjurmët e Mehdi Sheu. Ne ndërkohë do të djegim një video që na ka dërguar bashkëshortja e tij, zonja Lule Sheu, dhe rikthehemi sërish në studio. Jam bashkëshortja Mehdi Sheut. Mehdia u largu në shtator të vitit 2001, ka i shëqërum bashkë me një Kosovar. Prej asaj dite, nuk, në drejtim të Kosovës, prej asaj dite nuk u këthije ma. Kemi që 20 vjet që e kërkojmë, jemi shumë në merak për ta. Lutem, kush di, do një fjalë, na të regoj vetëm të vërtetën. I lutem edhe vetë me disë, qovë se na dëgjën. E presim e gjithë familja. Jemi shumë në merak, vetëm një telefonat, nuk duam as gjën tjetër, nuk ja prishim punën, si do që tjetë. Vetëm një telefonat asgjë më shumë, u shpreh në këtë video bashkëshortja e Mehdi Sheut, zonja Lule Sheu, e cila ka më shumë se 19 vite që nuk ka as informacion për bashkëshortin e saj, nuk i prishim jetën, pasi dyshohet realisht dashumiq, sipas informacioneve që kanë arritur në studion e emisionit Pa Gjurmë, se Mehdi Sheu, i cili humbi kontaktet me familjen në 2 shtator të vitit 2001, dyshohet se mund të ketë udhëtuar në një tjetër kontinent dhe ka nisur një jetë të re, ka krijuar familjen, por ende këto janë informacione që nuk janë verifikuar deri në fund. Ndaj dhe gruaja i bën thirrje drejt për së drejti atij personi që ka dhënë këtë informacioni, por dhe vetë Mehdi Sheut, nëse është e vërtetë si lajm, vetëm thjesht të telefonoj që të tregoj që është shëndoshë mirë, t'i gjojnë zëri fëmijët dhe më pas ai të vazhdojë jetën e vet. Gjithsesi jeni duke parë foton e Mehdi Sheut, dashur miq, ka qenë vetëm 28 vjeç kur u largua drejt Prizrenit në Kosovë për takuar mikun e tij, një mik që njiheshin që në kohën e luftës në vitin 1999, u takua me zotin Argjend Berisha, ku ky fundit është shprehur si për familjarë dhe për emisionin Pa Gjurmë, se Mehdi Sheu e kishte përcjell drejt Tiranës dhe nuk kishte asnjë informacion. Dhe kështu Mehdi Sheu zhvilloi kontakti me familjen që prej mëngjesit të 2 shtatorit të vitit së 2001 dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Unë ju bëj thirrje, dashur miq, nëse jeni me Mehdi Sheu, keni informacion, dini të vërtetën çfarë ka ndodhur me fatin e tij, jeni të lutur të lidheni menjëherë me emisionin Pa Gjurmë, pasi ky person kërkohet nga bashkëshortja, fëmijët, por dhe nga gjithë familjarët, se rezulton plot 19 vite. Uroj dhe shpresoj që të marrim informacione për Mehdi Sheun dhe për pasaportat e tjera që prezantuan pak më parë, dhe në këtë moment do të vazhdojmë me pasaportën e Maradona Ibrahimi, dashur miq, një 31 vjeçar nga Gjirokastra, i cili rezulton i zhdukur që prej një gushti të vitit kaluar nga Saranda. Telefonatën e fundit ai realizoi me nënën e tij në një gusht të vitit 2019 dhe ndodhesh në Sarandë.
Përpara se të humbiste, Maradona Ibrahimi ka shfaqur probleme të shëndetit mendor dhe fizik. Ai ishte përdorues i lëndëve narkotike, por gjithsesi ka kaluar më shumë se një vit dhe nuk dihet asgjë për fatin e Maradona Ibrahimit. Ne vetëm përpara pak ditëve e trajtuam historinë e këtij të riu nga Gjirokastra, ku mbërritën shumë informacione. Ne do të japim edhe një herë materialin që kemi përgatitur me shpresën që mund të ndiqemi për gjithë ata që s'na kanë parë, mund të na ndjekin dhe të na ndihmojnë të arrijmë në gjurmët e Maradona Ibrahimit. Ndjeki materialin dhe rikthehemi në studio pasi do lidhemi me nënën dhe me një dëshmitar që tregon se e ka parë Maradona Ibrahimin. Emisioni Pa Gjurmë vijon ende kërkimet për të rënë në gjurmët e Maradona Ibrahimit, që u zhduk më datë një gusht të vitit 2019 nga Gjirokastra. Rasti i zhdukjes së 31 vjeçarit është trajtuar gjatë në studion e emisionit, duke sjellë dëshmi të ndryshme, por ende nuk kemi rënë në gjurmët e tij. Shumë prej informacioneve tashmë të verifikuara nga stafi i programit nuk kanë lokalizuar ende vendodhjen e të riut. Ka kaluar më shumë se një vit që nëna me lotë në sy bën apel për ndihmë. Informacionet e mbërritura kanë zhvendosur shpesh pistën e kërkimeve, nga jugu në veri, me shpresën për të rënë në gjurmët e Maradonës. Saranda ishte qyteti i parë ku u dyshua se ndodhej 31 vjeçari që bënte jetën e një ndacaku. Por menduam se ishim shumë pranë gjetjes së tij. Pas verifikimeve të kryera në teren, kjo pistë u hot poshtë. Një tjetër e dhënë ku dyshoi se kishte udhëtuar 31 vjeçari e zhvendosi pistën e kërkimeve në veri të vendit, pikërisht në qytetin e Shkodrës. Dyshimet se ishte parë në lagjin rus, por edhe ky informacion nuk dha rezultat. 31 vjeçari Maradona Ibrahimi nga Gjirokastra, ditën që u largua, foli për herë të fundit me nënën e tij Marie, duke i thënë se do të shkonte të pinte një kafe tek ura e lumit në Gjirokastër, edhe se do të kthehej sërish në banesë. Një muaj para se të humbte gjurmët, ai pati shfaqur probleme me shëndetin mendor si rezultati i përdorimit të lëndëve narkotike, ndërsa ishte kuruar disa herë në Tiranë. Rastësisht ka qelluar që Maradona, disa ditë para se të humbiste, një vit më parë, a dha një intervistë për gazetarin Pironase, ndërsa foli për problematikat e faturave të energjisë. Ja, s'kem më japin asgjë. Unë nuk mund të punoj. Ku të vete? Ku të përplasë? Me një plakë, me 100.000 lekë pension. Sot, a i rezulton ende i humbur, ndaj ne sjellim këtë intervistë nga arkivi i kolegut Nase, duke vazhduar të kërkojmë ende ndihmë nga të gjithë ata që kanë dieni për vendodhjen e mundshme të këtij 31 vjeçari. Kjo është historia e 31 vjeçarit Maradona Ibrahimi, dashurmiq, i cili rezulton i humbur që prej një gushti të vitit kaluar nga Saranda, ka kaluar më shumë se një vit dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Në këtë moment kam një zonjë nga qyteti i Sarandës në lidhje telefonike, e cila dyshon se e ka takuar Maradona Ibrahimin pikërisht në Sarandë, sepse dyshohet që ky 31 vjeçar u largua nga Gjirokastra dhe ka shkuar në Sarandë, aty e kreu dhe telefonatën e fundit për së vërtetës me nënën, por dyshohet se jeton ende në disa fshatra të Sarandës ku po dhe punon si çoban apo dhe punë të ndryshme në bujqësi. E kam zonjën në lidhje telefonike dhe e përshëndes. Përshëndetje zonjë. Përshëndetje, Odeta. Unë të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe do na japësh një informacion të rëndësishëm për 31 vjeçarin Maradona Ibrahimi që po kërkojmë këtë pasdite. Po, e vërtet. Më tregoni. Sezonin që kaloi me Trinave, vitin që kaloi me një fjalë jo si mjet. Po. Dalim as një vend këtu në Thrasë që dalim për punë, që vinë na morin po? Makinat dhe hikim në punë. Po. Edhe ai djali kishte ditë traditë që rrinte vetë mua, nuk rrinte me asnjë dhe kështu si hutuar. Edhe një herë të lutem. Ma përsakto dhe një herë kohën, të lutem, më përsakto dhe një herë kohën. Kur e keni parë ju? Në dhjetor që kaloi. Dhjetorin e vitit kaluar. Po. Dhjetor 2019. Po. Në çfarë vendi konkretisht, të lutem? Tu në Sarse, i themi ne. Në Mursi, në Mursi. Si quhet fshati? Mursi. Mursi. Po. Në fshatin Mursi, po? Po, edhe kirin të këshu jemë, ku nuk e di se si thoni ju tani, po si habitur. E qartë, pasi ai ka pasur probleme me shëndetin e ti. Po, edhe i folin nga punëtorët, po ku e di shumë në shkreta që ai e kërkon familja? E qartë, po? Edhe i sa një punëtori sa nga jeti, sa janë nga Gjirokastra. Pra, e ka pohuar se ishte nga Gjirokastra? Jo, jo, jam nga Gjirokastra, tha. Po, pra, e ka pohuar, e qartë, po? Po, edhe i tha, ai punëtori, tha, edhe kur tha që jam nga Gjirokastra, më pa e shikosh, tha, se ka mundësi tani nga Gjirokastra dhe zhvit punoj këtu. Edhe i tha, ai punëtori, tha, ke punoj në ditë, jo, tha, nuk të marrin këto, tha, se këto janë racista.
Nuk kam punu afare, tha. Në i farë mënyra i po kërkon të pun, aty? Po, kërkon të pun, po i vetë mua, mas një punëtor nuk ishte, nuk rritëm afrati, më një fjerë. Se rritë si bishim, si jërë, po ai qëni që kam parë fotografi, po atë ditë që e parë fotografi unë që ishte mamaja vetë në korona, që ishte korona dhe doli mamaja vetë atje që ishte gazetarja po? Atje, i thash burri që ki është ai djali që e kam takuar në sarse. Dhe më tha burri që mos bën gabim, tha, që pa e pa më një fjallë që mos vjen prapë këtë sezon. E qartë, po sa kohë që ndroj në atë fshatë ky person që dyshoj se mund jetë Maradona? Ditë tre ditë edhe nga që se mori njëri në punë, në ushduk pastaj, nuk e kam pa ma, ditë tre ditë dhe më pas u largua. E u largua, dhe unë mur këtë dharën, unë e kam afer, me një fjallë dhe kudo që shkoj, që unë ledhi bim mjekësore, dhe kudo që shkoj në fshata, në koni spolë, dhe në këto gjitha fshata. E qartë, po? Edhe atje ku tha i djali që unë e një kemi, se nëse ti e dinë, unë e mamaja tavlon tërës. Je një nënë që keni humbur djalin. Dhe unë të falenderoj që më kontaktove, po. Po, edhe gjithmonë që u kanë thonë ju që është këte dhe është atje, aji është në Saranë, mëse diskutohë të unë e kam pa vetë, në fotografi që është a ideali atje, aji ka qënë këtu në Sarë, se i themine. E qartë. Ashtë mërshqiz dhe dzarës, në mjetë mërshqiz dhe dzarës dalim për punë këtu. Ju i keni parë fotot në emision, pasi në ndishnit gjdo pas dite këtu në Report TV. Po, ma jo deta, unë sa e kam parë fotet që doli mamaja vetë ku ishim në korona, që jem të mbilur, i sa shburi që ki djali e kemi parë në sarse. Pra, ka një ngjashmërisë që ju dyshoni se personi që keni takuar në dhjetorin e vitit kaluar, shpikërisht Maradona Ibrahimi. Morë unë nuk seva dhe e pash, kur thaj që jam nga Gjirokastrëm dhe e pash me vendje, po nuk disha që ka humbe, ka prasish, unë vetëm e pash të dishova të thash i vetë mua dhe rritë këshumë si trembur, si jo si të tjerët. E qarë, në një shojnë daluse, ndoshta, a i ka shumë tatuaje në trup, por ka dhe në dorë një tatuaj të dukshëm, nuk e di nëse ke arritur të dalosh të detaj. A ishte me gjupo, ja, dhe ta se ishte ftoft. E qartë. Nuk ishte këshu që ishve, këshu me fjell me kratë shkurt e këshu që të shikohen shenat. Dhëmbët në pjesën e sipërme të Noflës nuk i ka Maradona Ibrahimi. Të vërtetën tani, unë nuk e pasha shmenë ti. Detajet të cilas ke mundur do të edhe ti fiksosh, dhe është e qartë, ju kuptoj. Vetëm në fotografi që e pasha djalin, i thash burit që ki është e djali që e kam parë në thashe, dhe mësa mos rrim, i thash dhe mora ditë në telefon, dhe mësa jo mos e merë tha që mos vjen prapë në sezon të mandarinë, dhe po kur pas mama me veta ditë prapë në shkata. Pra ju dyshoni se... Më pikoj dhe mra gjak jo, i thash unë dhe ti themi, i thash unë, dhe bëtë shumë mirë. Edhe dhe mërë në telefon, zotë i mas, i lutëm zotit me gjithë shpirtë. Dhe bëtë shumë mirë që u lidhët me redaksin e emisionit Pa Gjurmë për të na dhënë këtë informacion për Maradona Ibrahimit, por gjithësi ai nuk është faqur më sërish në atë fshat pas dhjetorit të vitit kaluar. Më jo deta, unë të thash, unë shkojnë, unë mbledhi bimje sërën nga gjitha fshatra dhe për rria shikoj si kur ishte gjali im, jo si kur është aji, se unë gjali tim, zotë i adim se ku është, po që tani që aji gjali është në sërën dhe më se diskutohë. Unëroj që të arim sa më shpet në Gjurmët e Maradona Ibrahimit, unëroj që ajtje së shëndoshe mirë. Kudo që shkoj, unë shikoj edhe këtu kur dalim për punë, ditë rrë ditë që kemi dalë këtu për punë që tani filluan mandarinat, unë shikoj gjithë këto tavmi që vinë me një fjellë, thomi shala mos vjen dhe e djali. Të falenderoj e dashur për këtë informacion që na dhe për Maradona Ibrahimi, por gjithësësi do të mbaj edhe pak minuta në lidhje telefonike pasi ju keni një tjetër problem në familjen tuaj dhe pikërisht keni një fëmijë të humbur, Taulant Carën. Edhe po që se do kishtë ardha jo mamaja si, unë dhe kosha kudo në dzarë, në atje ku sanë para që ishte që banë, në koni sport, kudo që dalin për punë, që unë e di se ku dalin për punë, unë do të kisha shkua me qaka tafë ma ideali. Do të kisha shëqyrue, gjitha pika që dalin për punë këtu. Unë do të lidhem pas pak edhe me zonjën Maria, e cila është duke na pritur. Realisht jemi në një lidhje telefonike edhe këtë pas dite me zonjën Maria, por ndërko, e dua dhe një mesaj nga ju si nën për Taulant Carën dhe dua të pyes për para se të mjapësh mesajin, mbriti një informacion për para disa kohësh për Taulant Carën se jetonte në vëndet nordike. Ndërko bashkëshorti juaj ka takuar dëshmitarin. Qëfar ndodhi më pas? Edhe kemi foli prap burri me atë qunin dhe i tha që nga korona nuk kam hika tje i tha. Nuk e di i tha tani, zdi qarë përgjitë të tjapë.
Ndërkohë ne këto pas dite nuk e kishim përgatitur foton e Taulant Carës. Realisht duhet të ishte edhe fotoa e Taulant Carës pasi ju kam ju në këtë lidhje telefonike, por e keni një mesazh dhe ju për djalin tuaj të humbur që kanë kaluar shumë vite, edhe ju s'keni as informacion për Taulant Carën. Është dukur dhaj në rrethana misterioze nga qyteti i Sarandës. Po e vërtetë, Odeta. Prandaj më vjen keq dhe mua për atë mamën e atij, dhe gjithë mamaja që dalin atje e gëkojnë fëmijët, unë çaj lutoj sikur jam vetë. Ju vetë si nën çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur me fatin e Taulantit? Është e bojmë edhe ta kështu as të shkruaj jeta, çfarë ti bojmë? Ai doli për të pirë një kafe me vllain e tij dhe u zhduk më pas në qytetin e Sarandës. Po, ai djali ai mund të diskutojë ai në Sarandë dhe unë të sa gjithmonë që shkoj. Jo, po të pyes për djalin, tuaj, për Taulant Carën, çfarë dyshoni ju për djalin tuaj? Jo për Maradonën, të falenderoj nga zemra që më dhe informacionin për Maradona Ibrahimin dhe pasi të mbyll telefonin me ju do të lidhem me nënën e Maradonës, por po flas për djalin tuaj, Taulant Carën që është trajtuar në këtë studio. Jeni nëna e Taulantit. Po. Nuk e keni qenë asnjëherë në këtë studio, ka qenë bashkëshorti juaj dhe djali juaj, por ju vetë si nën, çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur me fatin e Taulant Carës, sepse është dukur në rrethana misterioze, doli për një kafe dhe nuk u kthye më në shtëpi. Po, të vërtetën unë them që ai thotë gjithmonë që do hiki edhe nuk do kthehem. Nuk do të kthehem më thotë këtu në Shqipëri, se ju mërzit jeta. Shumë po kishte arsye, kishte arsye që mos fliste me familjarët në Sarandë. Jo, vetëm kishte i natë nga që nuk kishim të ardhura në familje. Pra, ka pasur një konflikt për parë se ai të humbiste? Jo, i do të që tjetë dhe ai si shokët. Jo se kishim konflikte, vetëm që do të tjetë si shokët, të hefi njetë. Nëse djali juaj është shëndoshe mirë dhe ndodhet në vëndet nordike, ashtu si që ka dhënë një informacion një person nga Skrapari ku edhe bashkëshorti juaj është takuar me këtë zotri, çfarë do i thoshe si nën nga kjo studio, Taulantit? Taulantit, isha lënë është gjallë, një hen rrath parë. E urojmë dhe ne. Të bëjë një telefonat, sa atë jemi gjallë, se dhe ne dipleq jemi. Të bëjë një telefonat që është i gjallë, nuk du ma shumë. E urojmë me zemër. Nuk është qëtësojmë për asë një gjallë, deta, për asë një gjallë, asë një halë, asë një problem. Vetëm të adim që është i gjallë, të vdesim të qetë. Unë e urojmë me zemër. Që të arrim sa më shpejt në gjurmët e Taulant Carës dhe në ditët në vijim ne do të rikthejmë sërisht historinë e djalit tuaj me shpresën që mund të marrim informacione vërtet të vlefshme. Të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike dhe na ndihmove me informacionin për Maradona Ibrahimin. Të falenderoj. Faleminderit Odeta dhe të gjithë mirat. Dhe ndërkohë regjia më ndihmon me pasaportën e Maradona Ibrahimit, dashur miq. Jemi në kërkim të 31-vjeçarit Maradona Ibrahimi nga Gjirokastra, i cili humbi çdo lloj kontakti me familjen në 1 gusht të vitit të kaluar nga Saranda. Për herë të fundit ai ka folur me nënën e tij, me zonjën Maria dhe i ka treguar se ndodhesh në Sarandë. Nga një moment nuk dihet asgjë për fatin e Maradona Ibrahimit. Ndërkohë kisha nënën e Taulant Carës, e cila jeton dhe banon në një fshat të Sarandës dhe na ndihmoi me një informacion ku dyshon se e ka takuar Maradona Ibrahimin në dhjetorin e vitit të kaluar pikërisht në jug të Shqipërisë ku ka kërkuar punë. Ne urojmë dhe shpresojmë që të jetë vërtet Maradona Ibrahimi, edhe informacionet të tjera kanë mbërritur në studion e emisionit pa gjurmë që na çojnë sërish në jug të Shqipërisë dhe dyshohet se ky 31-vjeçar nga Gjirokastra ndodhet pikërisht në fshatrat e Sarandës, por edhe të Delvinës, ku punon si çoban dhe punë të ndryshme në bujësi. Ndërkohë më njoftojnë që kanë mbërritur disa video të një personi ku dyshohet se mund të jetë Maradona Ibrahimi, të paktën një qytetar këtu nga Tirana, nga Kamza, ka nisur një video ku na tregon se mund të jetë Maradona Ibrahimi, të paktën kështu më njoftojnë nga regjia, e shfaqim atë video, e kemi. E shfaqim, më ndihmoni dhe mua në wall ta shikojmë atë video. Një video që mbërrin për... Do shta mund të ketë ngjashmëri, por nuk besoj se mund të jetë Maradona Ibrahimi. Kjo ishte video, një video që na dërgoni një qytetar këtu nga Tirana, ku dyshon se është Maradona Ibrahimi, 31-vjeçari që ne kërkojmë, ndërkohë edhe njëri lutem, regjista japi edhe njëherë këtë video,
gjithsesi, duke u nisur nga fotot dhe videot e Maradona Ibrahimi që ne disponojmë, që na ka dhënë nëna e tij Marie, unë besoj që nuk është Maradona Ibrahimi. Ndoshta nga lëvizjet e pakontrolluara që bën ai persona të videot e lë përshtypje që ka probleme të shëndetit mendor, ka një ngjashmëri, është i dobës si Maradona Ibrahimi, por nuk besoj të jetë Maradona Ibrahimi. Gjithsesi, unë në këtë moment do të kem në lidhje telefonike nënën e 31 vjeçare nga Gjirokastra, zonjën Maria, që përpara disa ditëve e kisha në këtë studio. Zonja Maria, përshëndetje. Do ta ulësh zërin e televizorit, të lutem, dhe do më dëgjosh vetëm nëpërmjet telefonit. Besoj që ishe duke na ndjekur live, zonja Marie, dhe dëgjove informacioni, po më sakt me video në tanisim. Kam bëritur një video këtu e realizuar në Kamz të Tiranës, ku dyshohet se mund tjetë Maradona. Për mua nuk kanë ngjashmëri, po ju si nën e njini më mirë djalin. Jo, nuk është Maradona, jo. Nuk është Maradona, a eqim këtë video? Jo. Regjia, ta eqim video, një lutem? Jo, nuk është. Nuk është Maradona, gjithsesi ne e falenderojmë atë qytetar i cili ishte duke na ndjekur në këtë moment dhe na ka dhënë këtë video. Faleminderit, po nuk është. Por nuk është Maradona. E dëgjuat zonjën që kisha në një lidhje telefonike pak më parë? Po, atë faleminderit shumë faleminderit atë nënën, shumë faleminderit në me bjegur dhe ajo. Shumë faleminderit, jetë mirë që gjendë ajo djallin e saja. Faleminderit, andeja më se do jetë nga jugu, andeja nga fshatrat, atë që pësashe dhe unë më jo depa. Zonja Marie, të gjitha informacionet që mbërin në studion e emisionit Pa Gjurmë, na qojnë pikërisht në jug të Shqipëris, në fshatrat e Sarandës, ku dyshoj se jeton... Andeja, nga... Ne ndërkohë jemi lidhur edhe me gazetarin tonë në Sarandë me Limoz Didanin, ku kemi dhënë disa vënde për të verifikuar, pasi dyshojmë të disa persona që mund të kenë punësuar Maradona Ibrahimin, unë uroj dhe shpresoj që të arim sa më shpejt. Odeta, në Livadia. Në Livadia, po. Është një stana, është edhe një bagjo. Është e vërtet. Një informacion kam bëritur se mund të punoj pikërisht dhe jeton atë bagjo. Po. Ne do bëjmë të pamundrën. Të keqen, më jo deta, të keqen, më jo deta. Ndizë një qëri për mua të vdese qëtë. Du të keni jetën e gjatë dhe duhet të bëhe një efort, zonja Marie. Ndë të gjëndë të i për që të jetë, mos jem e kokën brapa. Të keqen, më jo deta. Edhe të gjithë, kushdo që e ka parë, të bëjnë një të mirë, një se vatë. Të bëjnë një të mirë, se ne shqiptarët e kemi zëmërën të madhe, ma se fukare një jemi, po kemi zëmërën të madhe. Kemi zëmërën të gjërë. E uroj me zemër, zonja Marie, që të gjitha informacionit që kanë bëritur, e rëndësishme është i verifikojmë në kore ale, dhe të arrim sa më shpejt në gjurmët e Maradonës. E rëndësishme është që ajti është shëndoshe mirë. As Tiranës, as tutje, as tu. Vetëm ato fshatrat, Zara, Saranda, Andeja, Arlivadjaja, Andeja, ato fshatrat, i gjitha, Delvita. Vetëm Andeja, nuk kam këmë, nuk jam e zonja të dalë të kërkoj, jam e vetëm e këtu. Dhe ju besojmë, për shkak edhe të moshës, e kemi të pa mundur. Jam 72 vjetë e 73, ku të vetë e suëmë. Ku të vetë e përndia të vërdore dhe juve, zoti juve, edhe populli, edhe popull që janë kaqë të mire dali flasin për të umburit, kanë një zëmër të madhe shumë. Tu nuk se kur banë më jo deta të mira që u vizoti i juve dhe gazetarve tuaj, që lodhen, që janë të palodhur për zdo gjë janë në këmë. Nuk se kur banë. Të manë më jo deta. Zonjo Marie. Dhe më vjen të pucasë. Qetësoni, ju lutem, qetësoni. Unë e uroj me zemër që në ditët në vijim, kur të marrë në telefon dhe të kemë në të studio të t'jap lajmet mira për Maradonën, e urojmë të gjithë këtë gjë. Rofsh, unë këtu jam për ditë, sa t'jo programin këtu më kesë. Dhe ju besoj për këtë pjesë. Të keqen, të bëmësha kurban, shumë të falenderit të gjithë. Të falenderoj dhe unë. Të falenderoj dhe unë që të pata në këtë lidhje telefonike. Shumë të falenderit, për ata dje me që pati që janë të palodhur. Të faleminderit shumë dhe popullit, ju lutem shumë.
faleminderit shumë. Të falenderoj, zonja Marie, dhe do mbetemi bashkë në kontakt. Shumë të falenderit, të pres të falenderoj. Nga juve pres, falenderit shumë, shumë falenderit. Ndërko, regjia vazhdon të japi foton e Maradona Ibrahimi, dashumish, ky është Maradona Ibrahimi, është 31 vjeç, vendlindja Gjirokastër, ka humbur zhvillë kontakti me familjen në 1 gusht të vitit 2019, ka kaluar më shumë se një vit, dhe nuk dihet asgjë për fatin e Maradona Ibrahimi. Telefonatën e fundit, Maradona Ibrahimi dashumish e ka realizuar me nënën e tij, me zonjën Marie, ku i ka treguar se ndodhej në Sarandë. Përpara se të humbiste, ky rik është shfaqur probleme të shëndetit të tij mendor, por kishte probleme edhe me shëndetin e tij, me fizikun e tij, pasi mjekohesh, kishte qenë edhe në Tiranë pasi vuante nga mushkëritë, ndërkohë u largua në rrethana vërtet misterioze, nuk i tregoi nënës se ku do shkonte, dhe telefonatën e fundit e realizon e theksoi në 1 mars, në 1 gusht të vitit 2019. Dyshohet se Maradona Ibrahimi ndodhet në jug të Shqipërisë, punon në disa fshatra të Sarandës dhe të Delvinës, si çoban në bujqësi, nuk e dim, na janë dhënë disa vende, të cilat nëpërmjet korrespondentit ton Limoz Ditani në Sarandë, po bëjmë të pamundur të verifikojmë me shpresën që të arrijmë sa më shpejt në gjurmët e Maradona Ibrahimit, ky 31 vjeçar dashumiq që po shikoni në këto momente në ekranin tuaj. Unë u bëj thirrje gjithë qytetarëve të zonës së Sarandës, Delvinës, nëse e njohin Maradona Ibrahimin, e kanë parë, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin Pa Gjurmë. Poshtë ekranit tuaj ndodhen dy numra, një numër celular dhe një numër fiks, ku ju mund na kontaktoni në çdo orar të ditës, por mund na shkruani vazhdimisht të theksoj edhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Unë shpresoj dhe uroj që të marrim informacione për Maradona Ibrahimin, pasi nëna e tij prej një viti e kërkon në studion e emisionit Pa Gjurmë. Të dashumish, ka ardhur momenti të ndjekim këshillat e biznesit, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë, do të flasim për një tjetër të ri nga Tepelena, i cili dha i rezulton i humbur që prej vitit 2019. Vetëm pas pak bashkë. Jemi këtu në studio dashumish dhe përpara se të kalojmë në qytetin e Tepelenës, ku do të jemi në kërkim të një 41 vjeçari i cili ka humbur zhvillë kontakti me familjen në gushtin e vitit të kaluar nga Kreta dhe quhet Pëllum Llaka, dua të shfaq një video pasi mbrëmjen e dieshme një qytetar nga Shkodra nga nisur një video të një të riu i cilit ende të rrugëve të qytetit të Shkodrës. Nga të dhënat që ne disponojmë, ai quhet Florian Zuna, është 23 vjeç, vendlindja Peshkopi dhe ka më se 3 muaj që ka humbur kontaktet me familjen dhe është në kërkim të familjes së tij. Ky 23 vjeçar nga Peshkopia dashumish ka probleme të shëndetit mendor, ndërkohë regjia të më ndihmoi me fotot që ne kemi, fotot dhe video që na dërgon një qytetar nga Shkodra me shpresën. Po pse shpret me ta? Më ju tregu që je në Shkodër. Në shtatë e në bëmë marak për ty. Jo, jo. Si, jo, jo. Sa vjeq je? 23. 23 vjeq? Po. Po emni, se ke? Ha? Emni, bëham, se ke? Emni mami. Emni në të në morë? Florian Zuna. Florian Zuna? Po. A dhe me të një mu gja? Jo, jo. Po, si je ti, rinë për shkopi ma. Për shkopi? Po familjarë, ta e ditë si ki këpër shpije? Po, ma e të ditë. E ditë? E ditë, po. A i ke lejmëru si... si e në Shkodër? Të rinë në Shkodër, unë, i latin në Malzi. Dë mbi ikë Malzi? Jo, i isha ati, po. Po, pa pashaport, si kemi ikë Malzi? Po, ku më pas marë kem, ma para se... Ti marë kem? Unë e ma ka pas marë shpis pashaport. Aha. Po, kur dhe mi ikë shpisi, ma sre Shkodër? Ne, e në fakt, kjo është video që na dërgon një qytetar nga Shkodra për këtë të ri, këtë 23 vjeçar, që jemi duke parë dhe fotot e ti, ka më se 3 muaj që endet në qytetin e Shkodrës, nga kjo foto duket që është vetëm me çorape, ka disa rroba që mban me vete, ushqime që i falin qytetarët e Shkodrës, nga të dhënat që kemi zbuluar nëpërmjet ti qytetari, por u dëgjua qartë dhe në video, ai shprehet se quhet Florian Zuna, dashumish, është 23 vjeç, vendlindja e tij është Peshkopi, është në kërkim të familjes, ka informacion se familja e tij jeton në Tiranë dhe ky ri është shprehur në atë video se ka qenë edhe në Malin e Zi. Gjithsesi, kush e njeh Florian Zunën dashumish, këtë 23 vjeçar që jeni duke parë në këtë momente në këtë foto, nuk e dim nëse janë të dhënat e tij të sakta, pasi ka probleme me shëndetin mendor, por nëse jeni këtë person që po shikoni në foto, jeni familjarët e tij, jeni të lutur të lidheni me emisionin Pa Gjurmë, pasi prej 3 muajve ky ri endet në qytetin e Shkodrës, ku janë qytetarët
banorët e këtij qyteti që e ndihmojnë 23 vjeçarin me ushqime dhe rroba. Unë uroj dhe shpresoj që këtë pasdite të reagojë familja e pikërisht e Florian Zunës dhe ne ta rikthejmë të 23 vjeçarin në shtëpi pasi ka 3 muaj që është larguar. Dhe në këtë moment e dashumishët kalojnë një tjetër humbje, e prezantova edhe pak më parë, do të jemi në kërkim të një 41 vjeçari nga Tepelena, ai quhet Pëllum Bllaka dhe ka humbur çdo kontakti me familjen në gusht të vitit skaluar nga Kreta, nga ky ishull i Greqisë. Por fillimisht ne do ndjekim një material që kemi përgatitur për Pëllum Bllakën dhe do të lidhemi me nënën e tij, zonjën Doni Kallaka. Pëllum Bllaka, një 41 vjeçar nga Tepelena, rezulton i zhdukur për familjarët e tij që prej gushtit të vitit 2019. Ai emigroi drejt tokës helene për herë të parë në vitin 2009, ku ka jetuar për 10 vite në qytetin e Kretës i vetëm. Ai punonte në ndërtim dhe gjatë asaj periudhe kontaktonte ndonjëherë me nënën e tij. 10 vite më pas, në vitin 2019, Pëllumbi kthehet në vendlindje dhe takon familjarët. Ai qëndron 5 ditë dhe më pas kthehet sërish në Kretë. Ishte gushti i vitit 2019, kur Pëllumbi realizon telefonatën e fundit me nënën, të cilës i kërkon që në shtator ta merrte edhe atë pranë tij në Kretë. Pas kësaj telefonate, nuk dihet asgjë më për fatin e 41 vjeçarit Pëllum Bllaka. Të afërmit e tij në Kretë kanë kërkuar për Pëllumbin, por pa asnjë rezultat. Nëna dyshon se i biri mund të ketë përfunduar në burg dhe prandaj ai ka shkëputur kontaktet me të gjithë. Pëllumbi ishte një person shumë i mbyllur dhe kontaktet me motrën dhe vëllezërit thuajse i kishte shkëputur, pasi për 10 vite që ndrim në Greqi, ai nuk fliste asnjëherë me to. Kështu ka humbur kontaktet ky 41 vjeçar nga Tepelena me familjarët e tij dhe unë në këtë moment e kam një lidhje telefonike nënën e Pëllumbit, zonjën Doni Kallaka dhe e përshëndes. Zonja Donika, përshëndetje. Të lutem, do ta ulësh zërin e televizorit dhe do më dëgjosh vetëm nëpërmjet telefonit. Të lutem. Po, e ula. Atëherë për herë të parë ne po e prezantojmë historinë e djalit tuaj, i cili ka humbur çdo kontakti me ju në gushtin e vitit skaluar nga Kreta. Po, Deta. Çfarë më ka thënë në telefonatën e fundit Pëllumbi, zonja Donika? Më ka thënë vetëm këtë, që do vish në shtator. Kaq më ka thënë, edhe unë i kam thënë do vi. Kaq, edhe unë kaq i kam thënë, kaq më ka thënë, edhe asnjë fjalë tjetër. Më pas telefoni i tij rezultoi i fikur. Më dëgjon? Zonja Donika, po. Më pas telefoni rezultoi i fikur. Po. Atëre, të lutem, zonja Donika, a ju kërkoj që ju të udhëtonit drejt Greqis? Po. Pse ju kërkoj që të udhëtonit drejt Greqis? Kishtë edhe një problem, djali juaj? Nuk e di, nuk më ka thënë asë një fjallë tjetër, nuk kam të qatë të them. Të them në lafet të kota nuk i them dot. Vetëm me këto lafet më ka thënë. Ishte hera e parë që djali ju bënde këtë ftesë që ju të udhëtonit. Ishte hera, zonja Donika. Në ekonomike, nuk vajta. E qartë, zonja Donika, ishte hera e parë që djali ju bënde këtë ftesë që të udhëtoni drejt Greqisë? Ishte hera e parë? Ai më mori 3 muaj rresht, do vish filan, do vish në korrik, do vish në gusht, do vish në shtator, e fundit ishte muaj gusht, po? E në ka thënë që do vish në shtator, edhe unë i kam thënë, do vi. Si një, do bëje një vizit për takuar djalin, po? Sa kohë kishte djali juaj emigrant në Greqi? Po. Po na gjendja ekonomike nuk ve ato. E qartë, vetëm të lutem, do më dëgjosh vetëm nëpërmjet telefonit, ti përgjigjesh dhe pyetjeve që po të bëj për të kuptuar dhe historinë e djalit tuaj Pëllumb. Zonja Donika, të lutem, më dëgjon? Po. Do ta ulësh zërin e televizorit, më dëgjoj vetëm nëpërmjet telefonit. Të dëgjoj shumë mirë. Atëherë, sa vite kishte djali juaj që jetonte në Greqi? Zonja Donika. Urdhëro. Të lutem, dil nga dhoma ku ke televizori, kaloni një dhomë tjetër sepse më dëgjon nëpërmjet televizorit dhe humbasim minuta televizive. Të lutem, më mirë kupto për këtë pjesë. Po, po, ja dola për jashtë. Atëherë, që të flasim, sa kohë kishte djali juaj që jetonte në Greqi? Urdhëro. Sa ko, sa vite kishte djali juaj që jetonte në Greqi? Djali im ka 15 vite që ka jetuar në Greqi. 15 vite, jetonte i vetëm me persona të tjerë?
Nuk e di fare se me këjishe, se me kësiste, se me këmeresh, nuk e di fare fare. Nuk di asë një të shokut atje. Po në këto 15 vite, ke pasur kontakte të rregullta me djalin? Jo, i kisha shumë të rralla. Po pse ndodhte kjo gjë? Nuk e di. Nuk e kishe pyetur si nën djalin, pse ju kontakton dhe kaq rrau? Jam në punë. Kam punë, edhe mbyllte telefonin. E ku flisë e qa për, je mirë më thoshte mua, je mirë i thoshte, unë kaq. Edhe ajte kam punë, thoshte, kaq më thoshte. Nuk bënim do të më abet të gjatë. Për herë të fundit, kur ka qenë në Shqipëri në të pelen djali juaj? E në fundit ka qenë në djetor të 2007. Në 2007? Po. Por në këtë vit, kur ju e takuat fizikisht vetë djalin tuaj, nuk e keni pyetur si nën, pse ju kontakton dhe ka shrall? Nuk flisë, ishte shumë i mbyllur, nuk bënde ma betërin dhe ashtu si i mërzitu, nuk ishte i qiltër, nuk ishte i qiltër. Ju si nën çfarë dyshoni, mund kishte probleme në këtë shtet? Nuk e di, unë nuk e di. Nuk kam qatë të them, nuk të kthej dot përgjigje për asnjë veprim. Ku punonte djali juaj? Çfarë pune bënte në Greqi? Puna të ndryshme, jo plaka, jo suvara, jo puna të ndryshme bënte, nuk e di mirë. E qartë. Sot është e bëj suvara, bëj plaka, sot është e kaq. Ai ka 15 vite në Greqi dhe padyshim ka miq dhe shok në këtë vend. Ke arritur dot të kontaktosh? Po se kë ka, nuk e di. Nuk dini asgjë si nën. Në këto 15 vite nuk keni asnjë informacion për djalin tuaj. Se ku hante, me kë hante, me kë jetonte? Nuk e di. Sa më thosh një ishme ta, rinde me ta Siriana, kujdu, nuk e di. Edhe njërë të lutem, me Sirian shoqëroj djali juaj. Ku shua ka dhënë këtë informacion? Po, veta e sa njëherë. Ju a ka thënë vetë djali? Që kishte njësur misi me shtetas të tjerë të huaj që dhe ata kishin emigruar? Po. Kaj di, më tute nuk di me ati o deta. E kuptoj që keni shumë pak informacione për jetën që ka bërë djali juaj në këtë ishull në Kretë. Shumë pak. Pasi ai nuk ishte kontaktet të rregullta me ju, prej 15 vitesh jetonte në Greqi dhe ju merrte shumë rrallë në telefon. Shumë rrallë. Po, pjesëtarë të tjerë të familjes, keni në Kretë? Të familjes të kam qupën e vëllajt, po dhe me atë nuk bënësh ai. Por ajo kure ka parë për herë të fundit për lumbi në Kretë? Ndo shta... Kam ko kishtë në ajtë e kam parë, se ku është nuk e di kishtë. Kam ko që se kam parë për lumbi, se kam folë në telefonon, kam për të vëllam. E më kam thënë që kam ko që nuk e kam takua. A i ka pasur në të njëtin vënd edhe dajën e ti, dhe nuk ishin raportet të mira? Jo, dajën e ka patur në Kretë, në Athinë. Në Athinë, por vajzën e dajës e ka patur në Kretë. Po. Dhe nuk kanë patur raporte të mira. Jo. Ndërko, Mbesa ju ka ndimuar, ndoshta ajo ka shkuar të këvëndi punës të interesohet për të marrë në informacion? Ajo se di fare se ku është një. Nuk ka patur informacion asë në cilën zonë të këti ishulli jetonte, ku kishte marrë të shtime qëra, një adres nuk ka patur? Jo. Jo, s'ka patu fare, nuk e di se kurin dhe ta dhe ajo, nuk e di se kurin dhe ta, nuk e di se kua ka shpin. Pra, asë kushurira nuk ka informacione? Nuk meresh vesh, edhe ma se që kishtë afer, nuk meresh vesh. Andaj, unë t'jo deta duat, më ndimoq, le t'jem në burg, me të t'i duat t'i gjën që i këzën. Po pse dyshoni se mund këtë përfunduar në burg? Po ma se i kanë marë telefonin e nuk e lëndë të t'lazi, për këtë dyshoj unë. Pra ju dyshoni se djali juaj mund këtë përfunduar në burg? Po. Ndërko, ka kaluar më shumë se një vit dhe ju nuk keni asë informacion. Edhe veprim tjetër dyshoj. Se s'ka mund t'i këtë rinte një vit, a i pasol nuk rinte. Do rinte i kashmoj dhe flite njëra, dhe kjo ishin i kache dhe nuk flite shumë. Por gjithesi, dheri në janar të këti viti, unë do t'a hedhë poshtë pistën sa i është në burg, dhe t'jabë dhe një fakt së rëndësishëm për djalin tuaj, pse a i dhe një janartë këti viti nuk mund ke qënë izoluar, por fillimisht dhe t'jabë të dhëna dhe regjia të mundimoj me pasaportën televizive të Pëllumb Llakës dhe shumish, Pëllumb Llaka është 41 vjeç, vendlindja të Pelen, ka unë burgjëllë kontakti me familjen në gusht të vitit kaluar nga Kreta. Ndërko, jeni duke parë pasaportën televizive, kjo është fotoja që nëna na ka vënë në dispozicion, Pëllumb Llaka, 41 vjeç,
realizoi telefonatën e fundit me nënën pikërisht në muajin gusht të vitit 2019 nga Kreta, ku i ka kërkuar nënës zonjës Donika që ajo të udhëtonte drejt Greqisë. Por kjo ka qenë telefonata e fundit dhe më pas nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ndërkohë rigjalet më heqi pasaportët dhe të më nxjerri fotot. Fotot e Pëllum Llakës, pasi një foto na ka ardhur në numrin tonë në WhatsApp të Pëllum Llakës, një foto, regjia më ndihmo të lutem me fotot. Jo kjo foto, ju lutem regjia, kjo është foto e pasaportës, është një foto tjetër e Pëllum Llakës që ai e ka hedhur në rrjetin social Facebook të tij në janar të këtij viti. Pra djali juaj përdor rrjete sociale, ja, jemi duke e parë foton. Po. Qëndroni këtu ju lutem regjia, shikojmë me vëmendje foton, është djali juaj? Po. Është djali juaj pasi personi që na i ka dërguar këtë foto është pjesë e familjes tuaj. Dhe po, këtë foto djali tjetër e dërgoi, djali tjetër e dërgoi. Po, pra, dhe këtë foto po. Është djali tjetër. Mendova që ishte po. Kushuriri personi që na dërgoi këtë foto. Dhe këtë foto djali juaj e ka postuar në rrjetin social Facebook në janar të këtij viti. Po. Që do të thotë deri në janar të këtij viti ai nuk ka qenë në burg. Sepse ka qenë aktiv në rrjetin social në Facebook. Por pse nuk ka kontaktuar me familjen? Këto janë pikpyetje të mëdha, por ndoshta dhe jo pikpyetje të mëdha. Se më that pak më parë që djali juaj nuk ka qenë i rregullt me kontaktet. Radio telefononte. Po. Ndoshta mund të jetë kjo një arsye, ka harruar. Siç ka ndodhur dhe vitin përpara ka harruar t'ju marrin në telefon. Shumë, shumë. Po numrin e telefonit ju e dispononi të djalit? Jo, jo, nuk flitem, flitem me gabim. Pra ju merrte me gabim, po pse nuk ishte një numër telefoni? Jo, jo, nuk ishte. Se është e habitshme. Ishte kur me telefon. Por kur erdhi në Shqipëri, kishte telefon me vete? Nuk e di se çka ka bërë me burazerit, nuk e di. Jo, jo, ju pyet zonja Donika, kur djali erdhi për herë të fundit në Shqipëri, erdhi në shtëpinë e tij, a kishte telefon me vete? Jo. Nuk kishte. Jo. Se është e habitshme. Në 2020-ën mos kesh një telefon, që është një mjet i domosdoshëm tashmë komunikimi. Nuk, unë për vete nuk e di, kishte apo s'kishte, po unë nuk di të kishte. Si ka qenë gjendja e tij ekonomike në Greqi? Ka qenë ideal punëtor që punonte, kishte siguruar të ardhurat, si ka qenë? Djalë fitonte para sa më shumë, po i morën bota, ja morën bota. Si ja morën bota? Nuk e kuptoj. Kishte që u fut në çako në burg edhe i pagoi avokatët edhe s'kishte ngel ligjisht fare. Ka kryer dhe burg djali juaj në Greqi? Po, para 6 vite. Pse u, me çfarë u akuzua? Për çfarë u akuzua? Për narkotike, më duket. Për lëndë narkotike? Po. Djali juaj ka qenë përdorues i lëndëve narkotike? Mhm. Po. Prandaj kuptohet qartë historia zonja Donika, pse ai ju ka kontaktuar rrallë, pse nuk ka patur një telefon. Po, teta, po, nuk e di. Unë le në buk le tjetë. Vetëm të jetë mirë për vetë e tia. Vetëm, po, këtë a di ku është. Kaq. E qartë. Më shumë nuk kërkoj. Vetëm të a di ku është. Ne nuk e dim se si është gjëndja e ti. Në redhë parë urojmë që a i tjetë shëndoshe mirë të ndodhet në Kretë. Por nuk e dim se si mund të jetë gjëndja e ti pasi a i ka qënë përdoru si lëndve narkotike. Po. Dhe nuk e dim se si mund të ketë përfunduar. Nuk e di. Unë uroj dhe shpresoj që ne të marim informacione për djalin tuaj dhe unë bëj thirrje në këto momente gjithë emigrantëve tanë që jetojnë në Kretë, ka shumë shqiptarë që jetojnë në këtë ishull, nëse e njojnë Pëllum Llakën të 41 vjeçar nga Tepelena janë të lutur të lidhen me emisionin Pa Gjurmë, të dashur miq, Pëllum Llaka rezultoni humbur që prej gushtit të vitit kaluar dhe nuk dihet asgjë për fatin e tij. Ka kaluar më shumë se një vit dhe nëna e tij Donika nuk i ka dëgjuar zërin. Pëllum Llaka ka qenë përdorues i lëndëve narkotike. Po. Ndërkohë ka kryer edhe burg. Edhe njerëz zonja Donika sa muaj burg ka kryer? 4 vjet. 4 vite. Po. Burg ka kryer në Greqi, ndërkohë si njihesh në Greqi? Me emrin Pëllum Llaka apo kishte ndonjë emër tjetër? E Nikos. Edhe një herë të lutem? Edhe një herë emrin. Nikos, Nikos e kishte në Greqi. Nikos. Greqisht, Nikos. Nikos, ka qenë i pajisur me dokumenta të rregullta djali juaj? Me, ka qenë me dokumenta, por nashi nuk i ka me. Nuk i ka rinovuar? S'ka me nashi dokumenta. Për herë të fundit, dhe ta kam bërë disa herë këtë pyetje dhe të lutem më përgjigj, për herë të fundit, kur erdi në shtëpi, që u takoj, u vizitoj, erdi nga Greqia, si ka qenë shëndeti i ti?
Sepse ai ka qenë përdorues i lëndëve narkotike prej vitesh. Jo, i cilter. Çfarë dyshuat ju si nën? A ju a ka pohuar vetë se ka qenë përdorues i lëndëve narkotike apo keni zbuluar nga të tjerë persona? Nga të tjerët. Ja ke komunikuar ndonjëherë djalit? Jo. Nuk i ke rënë asnjëherë në sy? Jo, si kam thënë asnjëherë. Po si ka qenë shëndeti i tij kur ai erdhi në shtëpi? Kur them shëndeti, flas dhe për fizikun, por dhe për gjendjen e tij. Si ka qenë zonja Donika? Mirë, ishte mirë, kishte shëndeti, po s'kuptuam gjë. Nuk kuptuat gjë. Fare. Edhe kur u fut në burg, na thanë që është kafur me drog, kaq. Ma kanë thënë. Po gjatë kohës ka qenë në burg, keni pasur kontakte? Urdo? Në ato 4 vite që ka qenë në burg, keni pasur kontakte? Edhe kishim, po të rëllaj kishim. Vetu kur të lise na një me gabin. E qartë. Telefon s'kishte. Kur doli nga burgu, vazhdoj të qëndronë dhe sërisht në Kret? Po, atje nuk ka ardhur fare, atje. Nuk ka ardhur fare në Shqipëri? Edhe 4 vjet ishte në detyrë paraqitje, e mbaroj detyrë paraqitje dhe atje është. Ndërkohë të dashumish, kjo është një foto e fundit e Pëllumb Llakës, e realizuar në janar, nuk e dim kur është realizuar, por është postuar në janar të këtij viti në rrjetin social Facebook Pëllumb Llaka, dhe prej janari nuk është më aktiv Pëllumb Llaka në rrjetin social Facebook. Ai është 41 vjeç, është nga Tepelena, dashumish, jetonte prej 15 vitesh në Kret, në ishullin e Kretës, dhe aty e thritej me emrin Nikos. Telefonatën e fundit e ka realizuar me familjen në gusht të vitit kaluar, ka kaluar më shumë se një vit dhe nuk dihet asgjë për fatin e këtij 41 vjeçari nga Tepelena, Pëllumb Llaka. Kush e njeh Pëllumb Llakën dhe i drejtojmë gjithë emigrantëve tanë që jetojnë në këtë ishull në Kret, nëse e njohin, kanë informacione, janë të lutur të lidhen më njëherë me emisionin pa gjurmë, pasi është nëna e tij Donika, e cila do të mësojë për fatin e djalit, çfarë ka ndodhur me fatin e djalit të saj. Sepse prej gushtit të vitit 2019 ajo nuk i dëgjon zërin. Zonja Donika, po. Ju pak më parë më thatë se dyshoni se mund të ndodhet në burg. Po. Ndërkohë ne do nisim verifikimet edhe nga ana jonë, ne për herë të parë po e prezantojmë historinë e djalit tuaj me shpresën që do kemi edhe informacione këtë pasdite dhe gjithnjë ndihma na vjen nga emigrantët tanë, e uroj me zemër këtë gjë që dikush të na marrë në telefon dhe na tregoj se çfarë ka ndodhur me fatin e djalit tuaj, por po. Ju e keni një mesazh, një apel, kujt i drejtoheni? Unë i drejtoj të tërë shqiptarët. Që të tërë shqiptarëve, kujdo që e një djalin tim, të na telefonoj në emisioni pa gjurmë, edhe të na japi një shpresë, që kujdo që ti jetë, jetë nuk ja prish. Vetëm të jetë mirë dhe duaj që ti të gjoj zënë ku është. E urojmë të gjithë. E urojmë të gjithë që ai të jetë shëndoshë mirë dhe të jetë në Kret. Dëshirojmë. Dhe t'ja dëgjoni zërin djalit pasi jeni nën dhe keni më shumë se një vit që nuk keni asnjë lloj informacioni. Zonja Donika, të falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike dhe do mbetemi bashkë në kontakt me shpresën. Ju falenderoj shumë edhe për t'ju dhënë lajme të mira. Të dëgjoj se po rrit ditë për ditë. Odeta. Po të shikoj për çdo rast. Pas ditën e dieshme nuk kemi qenë në transmetim live për shkak të zhvillimeve, por ndërkohë kolegu im qëndron zonja Donika në këtë lidhje telefonike se ndoshta mund kemi ndonjë informacion se kolegu im Ermali. Ermal, po. Kemi një informacion në fakt që nga vjena i shtetas shqiptar nga Greqia, i cili thotë që ndodhet në burg në Iraklio, në Greqi, para një viti. Iraklio është po në Kret, po në këtë ishull. Po, se pasi para një viti kanë qenë të dy së bashku në grupa, në burg, më falë. Kjo informacion nga vjen nga një zotri, cili po përpiqet të marrë informacionet të më tejshme, tani që t'ja kalojmë edhe nënës. Të falenderoj, Ermal, dhe do abrithujmë deri në fund të informacion, zonja Donika. Bëriti informacioni parë nga një emigrant në Kret, i cili tregon se ndodhet në burg djali juaj Pëllumbi. Nuk e dim nëse kemi të bëjmë me Pëllumbin apo me një tjetër shqiptar, por të paktën ai pretendon se ka qenë vetë në burg me Pëllumbin dhe ndodhet në burg, ashtu siç dhe ju dyshonit. Rrofsh, falendit o djeta që më dhe një lajm. Por gjithsesi, ne do mbetemi në kontakt, do ta verifikojmë deri në fund të informacion dhe më pas do t'ju marrim në telefon. Ne uroj që të jetë lajm i vërtet, pra e rëndësishme që ai të jetë shëndoshë mirë dhe mos të ketë ndodhur asgjë keqe me fatin e tij pasi ka qenë përdorues i lëndëve narkotike. Pa rëndësi ka se është në burg, gjëra të cilat më pas edhe ju mund të udhëtoni drejt këtij shteti për ta vizituar djalin tuaj. Të falenderoj Donika. Faleminderit edhe unë Odeta.
Dhe më vjen mirë që e mbyllëm këtë pasdite me një informacion që besoj është një informacion shumë i rëndësishëm për 41 vjeçarin nga Tepelena Pëllum Mllaka, i cili rezulton i zhdukur që prej muajit gusht të vitit të kaluar. Dhe kështu dashumiq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite, ne bashkë takohemi nesër. Jemi live ora 15 me një histori humbje që vjen nga Kuçova, një vajzë do të jetë në kërkim të babait të saj. Na ndiqni sërish nesër. Bashkë miru pafshim.